pas rëzimit të sistemit totalitar në bashkinë e Dropullit ka ndodhur ndryshime rrënjësore. Ka pasur zhvillime demografike ku banorët janë larguar në emigracion. Si rjedhim, shumë shkolla, shumë kopshte, ashtu edhe të ashtuquajturat vatrat e kulturës kanë ngelur jetim. Nuk janë më funksionale. Ne me kamerën tonë sot kemi bërë një vëzhgim. Kemi filluar nga shkolla e Goranxhis në Dropullin e Poshtëm. Kemi kaluar në shkollën e Sofratikës, në Frashtan, në Grapsh. Kaluam në njësinë administrative Dropullit sipër në Jorgucat, në Vrisera. Në ish shkollën e mesme në Longo, por edhe në shkollën e Sotirës, e cila si vjet përmbush 95 vjet nga funksionimi i saj. Po çfarë bëhet në këto godina? Kemi vënë re se një pjesë e këtyre godinave janë të rënuara. Një pjesë e tyre janë mirëmbajtur nga bashkia. Një pjesë tjetër po mundohen që të jepen me qira në funksionet të tjera publike. Po çfarë mund të ndodhë me këto? Do t'i lëmë që të rënohen, apo do të merren masat për t'i mirëmbajtur? Për këtë, ne jemi drejtuar bashkisë Dropullit, ku kemi marrë një prononcim nga nën kryetari i kësaj bashkie, zotin Panajot Defto. Ta ndjekim. Në territorin e bashkisë Dropull, janë 55 shkolla fillore dhe shkolla të mesme. Këto ndërtesa, me kalimin e viteve, sa vinë dhe po degradohen. Bashkia ka bërë ndërhyrje, rekonstruksion në disa shkollat e fshatrave, si në Koshovicë, në Selonë, Krioner, në Bodrisht, në Goranxhi, në Peshpinësipin me Pjesërisht. Dhe gjithë piksinimi është që këto shkolla, nga që nuk funksionon me si shkolla, mund të kthehet edhe në qendër muzeale për krahinën ose për fshatin. Për shembull, në shkolla në fshatin Krapsha, ku me iniciativën e kryetarit dhe me punë vullnetare, u bërë rikonstruksioni i kësaj shkolle, me piksinim që të kthehet në qendër muzeale për të pasiruar traditën tonë në prodhimin e djathit në krahinë. E jemi të vetë dyshëm që këto ndërtesa, si që dhe ju thashë, po me kalimin e viteve degradohen. Duhet një edhe një ndërhyrje. Bashkia me buxhetin e saj do ndërhyjë për të treguar pjesën më të madhe të këtyre shkollave. Dhe çdo individ, çdo antar i komunitetit që ka dëshirë të marrë pjesë në rikonstruksionin e shkollave, është i mirë pritur të bëjë investimin edhe gjithmonë me piksinimin që këto ndërtesa të kthehen në një shërbim publik. Gjithmonë kjo do bëhet me miratimin, me kërkesë dhe me miratimin e kërkesës në Këshillin Bashkiak. Dhe gjithmonë me piksinimin që këto të kthehen në qendra të shërbimit publik. Ne sot kemi vëzhguar disa nga shkollat 8 vjeçare që kanë ekzistuar para viteve 90 në Dropull. Mund të shtojmë këtu edhe shkollat e Klisharit, të Llovinës, shkollat e Rrëzës, në Peshkëpinë e Poshtme edhe në Glinë, si dhe 5 shkollat e Pogonit, që po thuaj se në çdo fshat aty ka pas nga një shkollë 8 vjeçare. Aktualisht në bashkinë e Dropullit funksionojnë 2 shkolla të bashkuara, shkolla e Bularatit dhe shkolla e Dervicianit. Për atë është Gjiro Kastra, Kristaj Gjatë.